këtë pjesë. Mirë, me gjithë ato duhet tëmë, Zodi Andoni, se është një figurë i cila ka jo pak mbështetje, me gjithë se nuk është amandamam nga zona e Himarës. Pa, por ka në zonën e Gjirokastrës, është një zonë etnografike kritikë nga zona e Himarës. Për të sqaruar për ju, zona e Himarës është më shumë ajo që lidhet me pjesën shpirtërore të pjesës. Jo, për të jemi qartë, po e kisha fjalën marrëdhëniet me Athinën zyrtare, le themi ka paksa më të buta, më të moderuara. Është një figurë që mund të lidh ura komunikimi, jo? Absolutisht, madje ju e dini, kuptohet që i përket atij komuniteti, po me kalimin e kohëve dhe sidomos duke qenë afër Zotit Rama, unë besoj që këto marrëdhënie janë keqësuar. Ju e keni parë se çka ka ndodhur dhe me Zotin Goro, i cili tani është pas hekurëve. Ju e dini që pala greke, sidomos kur ka probleme në Shqipëri dhe në Maqedoninë e Veriut, pa edhe në vendet tjera, mundohet që të shfrytëzoj çdo mekanizëm, qoftë dhe për kandidatët që janë me origjinë greke, për t'ja u vështirësuar jashtëzakonisht punën e tyre. Kërkon një lloj homogenizimi të qëndrimit pro-grek. Ajo që duhet të thosha është që ajo që pam të paktën për zonën e Dërmiut, për titujt e pronësisë, ta shikonim të është për të gjithë hapsirën e fshatrave të bregut, për arsyen e vetme që ata po vuajnë jashtëzakonisht pjesën e korrupsionit të jashtëzakonshëm. Ju e dini tani se çfarë po ndodhi në plazhet e tjera, që me gjithë organet e drejtësisë po veprojnë, po ti kupton korrupsionin shumë madh. Prandaj pak më përpara thash ke ju që Zoti Rama duhet i kursej këto pjesën parazgjedhore që shpërndan titujt e pronësisë. Kujt i shpërndan titujt e pronësisë? Njerëzve që i kanë ato prona. E kuptova. Duket pak e qartë. Duket fasadë, pra, duket në një farë mënyrë paraprirje e fushatës e cila do të finalizohet në 4 gusht. Po, Zoti Andoni, të paktën në perceptim krijohet ideja sikur majoranca, kryeministri Rama qoftë edhe me vendosjen përpara përgjegjësisë së Zotit Goro, ish-krye bashkiaku i Timarës, procesi gjyqësor ndaj tij, qoftë edhe dhënien e tapive apo certifikatave të pronësisë, përcjell një lloj vëmendje për të bërë drejtësi me pronat atje. Do të ndikoj kjo në zgjedhjet e ardhshme apo është ashtu siç e that, krejtësisht fasadë, përfshirë edhe procesin gjyqësor ndaj ish-krye bashkiakut? Ju keni shumë të drejtë, po Zoti Rama është 11 vjet që është në drejtim të ekzekutivit të vendit dhe kishte mundësi të paktën që të ishte shumë kritik, ashtu si që bënë fakt me kadastrën e Vlorës dhe të tjera për gjithë masakrën që ka ndodhur në zonë e Marës, dhe duke menduar që a ishë vetë me origjinë andej, ashtu si dhe unë jam personalisht me origjinë andej, dhe të keshë diçka morale të paktën që ata njerës përveç se largimit shumë të matë, sepse duhet të jemi koshienta dhe fshatra gati po vdesin tashmë, dhe kjo është probleme me matë. Për mua s'më intereson më Tava apo Beleri i ri. Mua më shqetson që një nga vendet më të bukura të Shqipërisë po shuhet para syve tanë. Dhe po shuhet madje pa titujt e pronësisë dhe pa atë modelin që ato vendet të vitalizohesh. Dhe ju e dini, përfitimet më të mëdha janë përfitimet për të pasurit. Dhe nuk janë për njerëzit e thjeshtë, ata që do mbanin gjallë atë vend. Kjo është e pjesa që mua personalisht nuk më pëlqen, do më thënë. Se nuk është vetëm Dërmiu për titujt e pronësisë. E kuptova. Është punoj, janë dhe fshatë. Mirë, nuk po flasim për fituesin, ama të flasim për datën, për ditën e zgjedhjeve, 4 gushtin. Pas 4 gushtit në gjykimin tënd, Zoti Andoni, do të agravoj kjo marrëdhënie e vështirë kohëve të fundit me Greqinë? Jo, unë besoj që piku i marrëdhënies me Greqinë ka rritur majën. Si për Shqipërinë ka një fat se Greqia pjesën më të ashpër të marrëdhënies sa e ka me Maqedoninë e Veriut, që besoj do i marri jashtëzakonisht energji, sepse ata po e sfidojnë në mënyrë shtetërore hapur, dhe po sfidojnë marrëveshje hapur. Është një lloj karshillogu që Greqia nuk mund ta pranojë, ndërkohë që Shqipëria, përveç rastit të Zotit Beleri,
në shumë raste ka marrë dhe të themi një lloj dakordësimi të autoriteteve të Bashkimit Evropian që çështjet e brendshme janë çështjet e brendshme. Në tjetër, Shqipëria ka qenë shumë e hapur me Greqinë për marrëdhënie dhe për çdo gjë tjetër. Paçka se Zoti Rama atje u mundua që ta kalonte regjistrin pak me bashkëdhetarët, kur u kujtoi pronat e shqiptarëve me të drejtë në mendimin tim. Dhe ligjin absurd të luftës që qoftë ai vetë, qoftë para arsit e tij, nuk arritën dot që ta ndryshonin. E kuptova. Mirë, jemi sërish tek zgjedhjet. Majoranca ditën e sotme, Partia Socialiste ka depozituar në kuvend një projekt ligj për sa i përket kodit të ri zgjedhor. Kishte disa pika, ndërto edhe vota e diasporës, por le të themi, paktën në momentet që flasim, ajo që të rroqi më shumë vëmendje ishte hersi, jo më 10.000, po 7.000. Në gjykimin tënd, çfarë do të ndryshojë diçka e tillë? Si duhet ta kuptojmë një sugjerim të tillë? Tematikisht po ndryshon shumë. Ju e patë i pat rezultatet e censusit, ku janë. E prandaj kjo logikë shkon me logikën që të pak të matematikisht është prapë njëta gjë. Do më thënë, shumë e madhe pjestohet me deputetet në një zonë, pjestohet me 1.5 në Mosgaboj dhe jepet hersi. Më vjen keq që nuk u punuat të pak të për një zonë të vetme, që ishte propozimi Zotit Basha, dhe sidomos të punoj më shumë teknikisht për se në diasporës. Ju e dini që një vënd sioni ku problemi i adresave është problemi frikshëm, logarisin tani problemin e shumicës të diasporës tonë që është në vëndet tuaja dhe nuk kanë adresat sakta, sepse kanë bërë zgjedhje të tilla që o jetojnë bashkë, nuk e di se çfarë. Përveç një pjesë të tjerë që nuk duan të japin adresimin, besoj që nuk kanë ndryshuar gjë nga ajo që ishte pak më përpara. Vetëm ajo që kanë ndryshuar retorika të paktën që sipas premtimit, Partia Socialiste paraqiti prezantimin e saj. Tashmë pritet ajo që do ndodhi ke Partia Demokratike Zyrtare, propozimi tyre, por më vjen keq ta them të dyja partitë më përpara ishte partia në Zotin Basha, jo vetëm nuk ishte predispozit për ta çuar para reformën, që ndërkohë vetëm të punoi për rekomandimet që kisha dhënë OSB Odiri dhe do quaj një punë e mirë. Pastaj vinin dy rekomandimet e gjykatës kushtetuese që tashmë duhet të ishin detyrë, duhet të ishin të kaluar shumë kohë më përpara. Në këtë sens mendoj që tani nuk ka shumë kohë për pjesën e diasporës, sepse ne me sa di ne nuk kemi një regjistër të precizuar të banesës ku jeton diaspora jo. Kështu si nga ana tjetër, kam përshtypjen që ligji zgjedhor nuk shkon shumë me paraqitjen demografike tashmë të vendit tonë që është rrudhur në mënyrë të frikshme. Madje në mendimin tim Shqipëria tashmë e ka ulëritse që mos të ketë më 140 deputet, por duhet të ketë të paktën 100. Me aq njerëz sa që jemi. Mirë, megjithatë duhet thënë vota diasporës do të realizohet. E rëndësishme është kuptojmë se si, është detyrim kushtetues. Nëse nuk realizohet, do të quhanin të pavlefshme apo jo?